Gjatë ditës djeshme bëndi se ndryshime në strukturat e policisë së shtetit, është zvëncuar drejtuesi policisë kriminale. Kjo ndoshta ka ardhur edhe në varësi të ngjarjeve të rënda të regjistruara gjatë ditëve dhe javëve të fundit, cilat janë ende pa asnjë autor. Por do të kemi mundësi që të paktën në fushën e kriminalistikës dhe zhvillimet nga kronika të diskutojmë më gjerësisht. Me mua në studio është bashkuar zoti Artan Rexhepi, ekspert kriminalist. Mirëdita, kënaqësi që jemi së bashku. Kënaqësi për ftesën, faleminderit. Ndryshimi, sepse do ndalemi më gjerësisht tek disa ngjarje, në njërin prej tyre dhe kemi diskutuar, po ndryshimi i ditës djeshme tek drejtuesi policisë kriminale, si e shikon në varësitë këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur apo mund jetë diçka tjetër, si e lexon? Si që të jem kështu korrekt me disa persona që kanë lëvizë jam në kështu, do më po të komentoj jam konflikt interesi pasi kam njohë, nëse do ju mbaj krahun i bie që ja unë gështë e jënë përshkak një ofë. Atër e ndryshimi si fenomen, se në policinë e në mësuar shumë që ndryshojnë drejtues policie, qarqesh, komisariatës. Ndryshimi si fenomen është shumë i mirë, po jo ndryshim, do më thënë, këshu thjesht rokat, ti shkon këtu, unë shkoj këtu, do më thënë. Tjetëri duhet të lëndë detyrë përsa kohë e kryen në regullë, ose nëse, unë kam një këshu teori pak radikale, do më thënë, në kuptimi që onë policia onë burg, këshu, masë është ekstreme kjo, do më thënë, ose masë administrative i largin nga detyra, kotë për kotë nuk kepë se lëviz njërë, do më thënë. Nuk e lidh dot me këto rezultatet, masë tashi se nuk kemi përpara informacione të çuditshme, titullari e di vetë atë punë, kur i thonë, tek e fundit unë e shoh në planin menaxherial, domethënë. Menaxheri i policisë është vënë drejtori, le të themi, nuk e ka ministri, dhe tek e fundit stafin që zgjedh si punën trajneri, stafin që zgjedh puna është ne duhet të shohim rezultatet nëse do ketë rezultatet të vërteta. Janë lëvizje që ndoshta duan të qetësojnë atë opinionin publik ose ndoshta duan a rezultojnë efikase këto. Kjo është ideja edhe drejtues policive qarqeve të rrisin. Po sorokat po bëhet domethënë. Kam përshtypjen se e kam thënë një tjetër, nuk e di a në studion tuaj ajo. Ky ligj i gradave për gjykimin tim ka nevojë të jetë pak më liberal në kuptimin që po marr një shembull domethënë, një as IT që vjen nga jeta civile, po marr shembull kota në mënyrë a priori, një as IT që vjen nga jeta civile për të vënë të zemë shefi një operacionës, shefi duhet kaloj grata, i bje që në prakë pensionit, praktikisht i ka humbur vlerën e një individi me shumë vlera për të zgjidhur detyra. Duhet të eci paralel vlerat me këtë punën e karierës, domethënë duhet të ketë dhe kapërcime të veçanta dhe mendoj që kjo masë e drejtorit përgjithshëm policisë do të lidhte edhe më shumë frymëre, se ndoshta edhe ka dëshirën që të bëj lëvizje, por nuk i shkon paralel ndoshta vendi punës me gradën. Edhe kështu që ngelemi brenda të njëjtëve persona, ti këtu dhe rezultati është po ai. Nuk më duket në vend, domethënë ndryshimi i personave. Kështu thjesht të bëhet këtë vlerësim bazë rezultateve, shkaking nga detyra ose karrierë, kaq. Tu duhet të jetë më tash, por koha në fakt është për të vërtetë shumë e rëndë, domethënë po ndodhin ngjarje që. Shumë gjare të rënda. Ne këtë në zonën e fushkrujës e kemi komentuar. Mirë po pas kësaj në dhe një tjetë në gjare e rënd, le temi ndoshta lidhje dhe me këtë, po gjithësësi në Milot. Zero autor jo e jo, zero edhe informacion, zero zbulueshmëri, edhe në gjare tjera, zërë gjepi duke bërë njërzime, çfarë ndodhë? Në një studio tjetër, në një kisha një, nuk e di, një ndjesi të brendshme, kështu që do kishte një zbulim shumë shpejt. Fakti i vajtjeve titullarëve të rëndësishëm. Ndoshta edhe mund të jenë rrugë. E kishte ndjesi apo edhe në informacion? Jo. Nuk, unë pa preferoj të jam ekspert legal i shtetit, domethënë në faqen zyrtare dhe nuk i takoj pjesë investigative, jo sëse bëj dot, ose s'kam burime, por nuk merrem atë. Kishte jap një opinion. Kishte ndjesi që mund të zbarë një ngjarje shumë e rëndë. Edhe e kam deklaruar. Për shkruajtës, kisha përshtypjen për nivelin e interesimit dhe në mënyrën se si u reagoi, domethënë sensibiliteti që pati edhe nga shteti në fakt, sepse unë nuk i takoj asaj që duhet shkoj titullarat e mëdhej me çdo kushte. Kështu që po që sensibiliteti që pata përshtypjen se do të kishte një curit shpejt dhe mbas e kase. Tjetër gjë është zbulueshmëria në rrugë informative, tjetër gjë është zbulueshmëria me prova ta prangosë. Gjëja që rëndon këtë situatë është gjëra tjetër po në të njëjtën zonë, lajë domethënë kur u tha që janë zbarkuar gjithë agjenturat e tjera domethënë kesh një kurajë të tillë, domethënë kur ti mendon se aty ka zbarkuar gjithë shteti, kjo tregon që në pjesa e policisë le shumë për dëshiruar. Në kuptimin aty shkakohen problemet, nuk është se problemet fillojnë tek policia, domethënë, por që aty shkakohen problemet.
Shi në këtë kuadër mendoj që un nuk jam se kthemi prapë ndryshime, nuk jam kundër ndryshime. Në polici. Policia duhet kaloj në filtra, domthonë të gjithë stafin e tij, ai i famshëm vetin që ngeli. Po. Ndërkohë që një gjyqtar ose themi patarasin çopi prokuror që në dinin tim është plagosur, në fshat. Ta e gjithë për 10-20.000 euro që justifikon pasurinë, në bashkë policë bashkëmëtonë me trafikantët nuk shkon paralel në okay. Gjukimin tim. Duhet filtruar dhe mendoj që duhet kombinuar eksperienca e kuadrëve të vjetë që për i rëtetës kanë eksperiencë me futin e frimë së rejnë policinë, në grumëllimi i njëzve nga shkencët ndryshme të jetës civile për mendimin tim do ishte një sugjerim. Okay. Kanë tjetër emancipim, tjetër formim. U zbulua para pak ditësh një ngjarje e rënd e regjistruar në Rrëshen para 6 vitesh. Dhe okay, mund të ketë vlerësime edhe për policinë dhe prokurorinë. Ndaj unë atë mos kimëra këtu. Por do? Ta them unë se kur. Patjetër. Por shumë ngjarje të rënda, tani mund të kërkojnë edhe vite, dakord. Por edhe një qytetar që na ndjek thotë ngjarje me 3 vrarë, etj. Hiç gjë pas një muaji, 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj. Gjëja që pa etiketuar as punë policisë as gjë. Gjëja që është cënuar më shumë është cënuar besueshmëria e publikut me policinë. Kjo për mendimin tim është sepse jemi një vend shumë i vogël, nuk mund të shpëtosh syrit, nuk ke fluks të madh lëviz, nuk mund të shpëtosh syrit qytetarëve, plus që nëse nisemi nga ngjarjet, asnjë ose kundërshtari e gjen, policia nuk e gjen dhe mbasi gjehet, fillojnë pasaj hapen arkivat, thonë ky ka bërë. Ndërsa për rastin e ajo është ngjarje shumë e mirë, por edhe është ngjarje që duhet shënuar ai zbulim. Ai zbulim në informacionin mediatik që kam është një zbulim i rastësishëm. Po. Pra, ashtu kemi përcjellën ne. Po është zbulim i rastësishëm, por në mënyrën se si u relatua, është skandaloze ky zbulim i rastësishëm. Pse? Sepse kthehemi te pjesa shkencore, nuk duhet mbroj kolegët. Po. Kisha arritur të zbulonte një gjurmë në shkepse që si ekspert i vendit të ngjarjes, si ekspertët e laboratorit që kanë arritur të nxjerrin gjurmën dhe ta vlerësojnë me karakteristika dhe ta nxjerrin gjurmën të vlefshme, e ka kryer për mendimin tim shumë mirë detyrën. Tani pjesa e informacionit të policisë kriminale kushti, sepse ai në gjendjen time ishte për pije alkolike, për tjera. Po, një problem me automjetin, i dhëvër etj. Dhe ishte për gjëra që ishin jashtë asaj çimit vrasjes me pagesë, çka kusht. Ngjecë rastisht në rjet, edhe mirë, dakord, ngjecë rastisht në rjet, po të dalësh tash dhe të japësh dhe intervista tash si zbulueshmëri e madhe në kuptjetë. Ai thoni krejt rastishme, është jo megjithëse pjesa e vendit të ngjarjes dhe veprimet e para timore janë të shkëlqyeshme. Unë flas ke pjesa informative. Ato veprimet e timore janë vërtet për të mburur domethënë, si ata që kanë punuar në ngjarje si ekspertë. Pjesa e ndjekjes së pjesa e informacionit e kuptoj. Pjesa e administrimit le të themi, po e kthejmë kështu, pjesa e zbulueshmërisë dhe për të administruar provën ishte e suksesshme. Tu ka një moment për ndryrë ndoshta dhe ligjërisht, ndoshta edhe teknikisht. Çfarë ndryrje? Pa çfarë lloj? Pa dashur që të policia të bëhet abuzive, duhet policia në raste veçanta duhet të ketë akses të hyjë tek ndoshta tek kompania e prodhimit të pasaportave. Mm-hmm. Në rastet kur ka një ngjarje, le të themi, vrasje të tipit vrasje ishte, do të them. Atëherë sepse policia ka një database shumë të mirë për vërtetës, se s'do ta bëj shumë teknike, tani, për gjë tek ishte. Të them diçka, ne kemi përcjell, nëse mund ndihmoj në diskutim, kemi përcjell një material ka zbuluar kolegu Sokol Dema, kemi përcjell material që do të thotë për një zhvillim, po amez do të quhet dhe po krijohet një rrjet i të dhënave që le të themi në sekond mund të kesh gjurmë të gishtrimit të personave që janë procedurës, se që kanë gjurmë të gishtinive më parë. Te gjurmët është. Nuk e di ma se do bëhet... Po mund të mblidhet që ti aksesin me i shpejt. Për fëtyrën, për sepse po, edhe këtë kemi lancuar së problem. Kjo, po. Kjo persona në kërkim nuk ka nevojë fare të qekojnë, së të qekojnë, po. Njaftojnë... Po që do të mblidhen nga dhe një sistem, programet veçanta, në pikat dalëse, dhe detektojnë për njerëz sistemet fuqishme, pra në çdo gjë para kthehet dhe policinë po e pagove të kesh rezultate çdo gjë. Po, patë në qendër të vëmendjes ti pakosh. As nuk diskutohet. Kurse në rastin konkret në dijenin time është një database dhe është database le të themi e shoqyrave kontingjent ose persona që janë shoqëruar mbas se janë kontingjent, po janë shoqëruar për të paktën një herë. Qoftë edhe për një gjë. Qoftë për pije alkolike, qoftë për një debat me komshin, domethënë, kjo formohet edhe për të marrë gjurmë. Kujdo pas karancë, domethënë, në atë moment ai programi skanon, nxjerr një top listë me 10-12 veta, në kryet listës ta zemartani, pastaj blendi, pastaj tjetër dhe ullet eksperti pun minutës që detekton. Pra,
deri këtu pjesa e gjurmëve është në rregull. Ky database që thatë ju se ku do avancojë? Mund të përmbledh edhe të tjera. O, mund të përmbledh, është folur për një cilën e një programi francez, ndoshta më kushtueshëm, historira domethënë, por kjo pjesa e ideja ime ishte kjo që policia në rastet e ngjarjeve të rënda, pa e bërë abuzive domethënë, duhet të ketë akses të hyjë te kompania e lehatësh. Për kërkimin e gjurmëve të gishtat, personat dyshuar nuk kapse të presi, sepse mund të mos ketë asnjëherë në polici. Ka persona të dyshuar, futet në kompaninë, futet në kompani, i merr kartelat, po e kam fjalën të procedoj me shpejtësi se me kërkesë prokurorit nuk jam marrë një kartelën, as me kërkesë të gjykatës. Të ketë akses aty drejt për drejtë, domethënë me një pengesë procedurale të tjera, i merr kartelën, e identifikon që është autor dhe e kërkon për autor vrasje, nuk e lek kush. Sa pengon tani kjo gjë për shkak? Kjo çështje procedure, nuk e di se çfarë raport qëndron me skeletin e njeriu, domethënë, por proceduralisht ajo duhet të ketë ligj në parlament, se mund të hyjë kujdo, domethënë ti marrësh dhënë, është ekuilibri midis drejtave të njeriu dhe vendosjes së shtetit. Jo, e kuptoj, po problemi është nëse ne këtë nuk e dim, për shembull këto gjëra të veçanta, ne nuk dim ka dyshuarit të tjerë njerëz. Gjërat e veçanta, po gjërat e veçanta nëse ti hyn, nëse e ke ajt fuqishëm database-in, ti skanon gjithë arkivin. Edhe arkiva jone nuk është shumë e madhe, një lagje e New Yorkut është. Nëse, do të thonë, gjithmonë kthehemi prapë ke investimet e duhura. I hyn tërë arkivës dhe ky person i në fjalë që është i dyshuar për vrasjen e drejtorit të OST-s, mund të bërë dhe ngjarje të tjera. Por praktikisht nëse do kishte këtë akses, do kishte një, le të themi, një keqbëros ose një kriminal më pak në treg, pra do shpëtonin disa jetë njerëzish. Të sugjeroj tek pjesa teknike, domethënë, me gjumet gishtit. Siç thash, domethënë, kjo më një anë ngre punën, po kjo pjesa informative gjithmonë ka çaluar besimin sepse njerëzit nuk është se nuk i dinë. Unë din titullar s'dua t'ja provoj neve, domethënë. Ka pas disa bile, vajte një treshe nga Tirana në Gjirokastër, mbas 97-s dhe pati një zbulueshmëri ngjarje shumë dhe di cili ishte rezultati, për fat sepse kisha njoftë, isha në punë atë. Rezultati ishte sepse filluan të kenë besim njerëzit. Thjesht nuk dekonspirohesh informatori, merrte shpërblimet e veta procedurë. Tanë këtë nuk e dim, po për ngjarjen e parë dhanë edhe 3 milion lek shpërblim për ata informacion të vlefshëm. Po dhe 300 dhe 300 le të jesh. Dhe 300. Prapë ajo pika e kontaktit është e rrezikshme, domosë. Sa i do firmosë si diku, domosë. Masë duhet gjeti mënyrë që të ruhet anonimati, ka forma domosë elektronike i truhet anonimati i informacionit, edhe sepse nuk e merr njëri për si për riskun, keni parasysh për çfarë bën flitet që bën të bën një atentat mes Tiranës, dhe themi as. Zëjbi, sa e shansi të zbardhen këto dy ngjarjet e fundit? Tek ngjarja e Milotit, personat që ran prej atentatit u thonë me mjet të blinduar, ëh? Po nuk e kam parasysh mekanizmin e ngjarjes, nuk e kam parë tabelën, thjesht nga mediat kam përshtymin se dikush duhet të jetë trembull, ose duhet ta ketë thavur me menaxhimin jo me gjaktësi, domethënë ai ose kanë patur plumë brisposë se kanë ardhur, po siç u tha, nuk ka predha nga jashtë brenda. Po, nuk kanë depërtuar. Nuk është depërtuar. Ja, nëse nisen për të vrarë, për opinioni im është që as mjet i blinduar, as arma në brez, asnjë gjë në. Ai që sepse dy personat i kishin shtuar atentateve të mbarshme, ata ishin, çfarë mund bëhet tani me këta persona? Se okay, nuk gjenden prova dhe dakord, më tjetër nuk e diskutoj. Po ai me mjet blinduar, i shpëton atentate etj. Dhe e bukur është për atentatin e fushkurës, nuk e di sa është vërtet, flitet që një nga personat që viktimat brenda telefonoi familjes që po na ndjekin. Kupton, domethënë persona që po na ndjekin dhe të mos kenë akses ose të le të themi të mos kenë besueshmërinë e duhur që të njoftojnë policinë. Po ja them pa dash të rëndoj njëri, është rënduar trafiku diku aty në dalet të Lezës, i ra 129 thjesht qytetar, nuk mora përgjigje. Që s'mora përgjigje në moment, po e pranoj që ke një ngarkesë. Po s'mora përgjigje atë ditë që dorën intervju. S'mora përgjigje gjithë rrugës deri në Skotë dhe mbas një orë. Po dalë ose mund të jem qytetar në rrezik tash. Mund të jetë në sekondë. E ke numrin kthe. Ke një sallë aty, janë njerëz që marrin rrogën për atë punë tek e fundit për të dëgjuar hallet e problemet e njerëzve, domethënë. Kështu që në këtë kuadër them që sa janë shanset të zbardhen këto ngjarje ku çalon, ku me atë që dim ne, ndoshta policia. Janë shumë të mëdha shanset. Janë shumë të mëdha shanset që zbardhen këto ngjarje. Janë shumë të mëdha sepse siç rithash këtu në intervistë, janë në gjykimin tim janë i njëjti grup autorët, por duke qenë një grup i njëjti grup autorësh, duket
nuk flasë që mund përdorin të njëjtën armë, se mbase kanë atë kulturë që edhe atë pasurisë. Përpara mbaqen njëta armë thjesht nga që s'kishin armës. Po i thoni mund të një grup autorësh fushkurë me Miloti. Jo, për fushkurën me Milotin, e kisha fjalën për fushkurën dhe vrasin unazë të mjesit. Astirit, Erik Gersmilas. Nga mekanizmi, domethënë, nga egërësia, nga gjakëtocia, le të themi edhe nga precizioni, sepse ka pasur debat edhe në media të ndryshme, domethënë, profesionist dhe jo profesionist. Tash nuk flasim për ato që kemi parë nëpër filma që zën taracat edhe montojnë silencator, montojnë snajperin dhe e para një herë në po kthej këtu në këtë plan. Në Shqipëri nuk mund të zësh ta, nuk mund të zësh tarac. Në Shqipëri nuk zë dot tarac. A vjen dot njëri në taracën time? Tipi? Ëh, është banor pak qytetar që njihemi, kështu që në këtë kuadër, domethënë nuk po flasim që kanë ardhur ekspertët e FBI-t për të ose ekspertët e le të themi shërbimeve ruse për të kryer vrasje, por gjakëtocia, egërësia, siguria, domthonë tregojnë që janë njerëz që nuk e kanë mos pasja e panikut, ora, nuk është letë të tregjesh këmbëzënuese, por vetë njerëz nuk. Jo thjesht këmbëzën, po të organizosh në atë sigur ke kohë të bësh një pikturë. Po, tamam, ta presësh atje, domthonë të ketë gjesh një vend ku ka bariera, ku s'ka nga të shkojë, domthonë mbase që patën rastin që shkëtuan, kështu që në këtë kuadër pasja e të njëjtës dorë, le të themi përplasin informacionet. Zëmbullohen informacionet dhe ndoshta prapë në, themi prapë në policia. Policia ndoshta në kuadër informacionet edhe mund të ketë, ndoshta pretë kapi autorot, ndoshta pretë provushmërinë, se shë. Kanë dhe ata me të dhe tyre, nda njerë dhe bëjnë sikur s'din gjënë, nda njerë shëqërën një person dhe lehen dhe vazhdojnë të mbajnë përgjimë, rjedin e tjera, tjera, dhe më të gjërët se në tyre që i kanë taktikat e vetë. Zbulosh mëria, unë e kuptoj që kërkon kohë, por kjo ndoshta ndikon. Jo, reagimi është i dobët. Tash janë ca ngjarje që duhet të jenë target, jo nuk është e pafalshme domethënë. Impakti që kanë krijuar, domethënë, është. Edhe ajo e kemi diskutuar këtu në studio, edhe ajo vrasën UNAZ, domethënë, që e fat që kishte UNAZ-a barierën e betonit se kështu disa qytetarë të tjerë mund të ikën. Janë ngjarje që duhet ndërhyrë fuqishëm. Duhet ndërhyrë zakonisht fuqishëm. Kthehemi prapë ato dronat e famshëm, domethënë që na ikin njerëz dorë, bën një provë. Policia kështu në plan madhe, si që ato post bloqet që kur, që për mendimin tim, ju ka i koha. Post bloqet? Post me formë kod, vetëm se bezdisa. S'ka bëgjër me post bloqet? Sa bezdisa në i makinë me gjamat zishu kod, anë në njëri në i gjobë, do më thënë edhe. Ajtë miru pavë që më bombë dhe tyrën, ka i gjobë edhe me buka kërën gjenë statistikë, do më. Edhe post bloqet, një dhe post bloqet, për pas ngjarje të rënd e vjetëruar. Ju thoni dronë me helikopteri, keni mundësi apo është droni? Jo, helikopterin e kemi thënë përpara, por dronin e kemi zgjedhë si zgjidhje më të lirë. Koha ka ardhur që të ketë helikopter në komisariate, po le ta quajmë luks, po dronat janë vendosur, domethënë. Nuk e di a kanë ardhur dronat profesional që i lançoi kryeministri me ministrin e Brendshëm, por unë po flas për dronat thjesht me pavarësi. Tashi, nëse ndodh krimi aty ku ka ndodhur, ato dronat në vijë ajrore tashi, mos e hapim Google-in, nuk e kanë më shumë se sa 10 km nga Durrësi, 10 km nga Tirana, 10 km mbas edhe 10 km nga Tirana. Pra nëse ngrihen 3 dronat njëkohësisht, domethënë është sikur ngritur 100 pas bllokje. Kam përshtypjen se dronat kanë dhënë komandën më ndihmua dhe po ja dha atë komandë, ai nuk i ndahet dronin aty të shkojë ku të doj. I shkon nga mbrapa, i le mos ta kapi dronin ose le është e cënuar siguria pas këtyre ngjarjeve dhe me këtë lloj zbulueshmërie të paktën në publik se ata ndoshta siguria kanë apo siguria, tjetër është gjë më e madhe. Siguria është cënuar në nivel të lartë. Është në impaktin jo. Mase ju dhe unë që ecim drejt në punën tonë, po në imazhin që krijon domethënë. Ne vetëm mund të ndodhin në gjë aksidentale kështu se le të themi me borxh që kemi bërë njeriu, po nuk është kështu domethënë. Qytetarët duhet ndihen të qetë domethënë. Nuk, për mendimin tim, impakti që ka dhënë në publik dhe tek e fundit këto e ulin atë besueshmërinë e publikut. Mos zbulueshmëria, mos problemi i agjentëve informatorëve dhe mos dhënia e garancisë që nuk të ndodhë gjithë, mos dekonspirimi. Që kemi disa operacione të dështuara për talocelën. Shko këtu nuk e gjenë, shko këtu nuk e gjenë, thani qërë ndodhë, qërë u për të më dhënë. Biladeni ka kryuar ato në bora ato tunelit e vetë. Që ka që vëndi jemi, nuk e di, në këtë kuptim, janë kryon impact negativ. Besueshmëria e publikut është shumë rëndësishme. Të telefonojnë njërësit, po të kjo është besueshmërinë. E ke bashkëpunimin e qytetarëve, po të kesh besueshmërinë? Po. Të pak të në agentët njërë, kanë agenturët të tërë, kuj kanë agenturët të tërë? Do zbarkoj gjitha agentura në zonë.
Tashi se harova ta them. Le të themi që Nikla ka qenë enklave e krimit, po themi kështu, po e paragjykojnë. Për vrasje, për parat me fajte që si kemi përmend, në fakt duhet parë si fenomen. Është burimi i shumë i kriminalitetit. Mas edhe këto lojrat e fatit i ka arë kohë që të legalizohen se për të lëzuar, po lëzohen, thje shtetis po mërë ca taksa, mas e prodhojnë dhe ato në në krimi, jo, mi këtheve legat, mi dhe sti dhe fitova basin se fitova, kurse kur janë legale, parat janë tiku, janë tiku dhe do meren, dhe më thë. Kështu që ke enklav nikën, po zirohet zonën, opa dhe Milotit, opa dhe një gjarë dhe lesha, pra i shtetit duhet ndërryj që mos lerë një enklav të krimit, dhe më dhe mos kesh apsit dhe ndërryj. Qa problemi? Qa problemi ka nëse përshkrujnë nga komisarat, ose krujnë nga komisarat këthe e ndërtojim, se lemë vërësit duzit. Rritë efektivat, po të ke fundi shpenzojit sa para se... Mbajnë në kontrol, e kuptur. Për një përqetsinë qytetarve e ketë dëtyrë, dhe më thënë, sigurinë e publiku. Mirë, falenderes dhe Rëgjepit, për njësi që bisë duon se këtë në disa njërët e rëndë, në informirë në i prekëm ka pak gjitha dhe të shpresëm që të jenë sa më të pakta edhe duke në zbatuar ato që ju thatë. Shpresoj të kemi thënë gjërët. Falenderes edhe njërë.